masave shtrënguese të administratës tatimore dhe doganore, të cilat janë nënkuptojnë biznese jo aktive, të cilat pretendohet se dhe mendohet se duke u falur, duke u hequr nga regjistrat tatimor, ato janë krijohet mundësia që këta të reinvestohen dhe të angazhohen përsëri në biznes. Ndërkohë që në rast të kundërt, nëse nuk do të ndodhte kjo gjë, ato bizneset do të ishin biznese të vdekura. Pra, bizneset e vitit 2014, për shembull, janë biznese që nuk ka shans ti marri dot me administratat tatimore. Por edhe këto të vitit në çkuptim. Administratat tatimore ka një sektor borxhi. Ajo inicon disa masa shtrënguese që fillojnë që nga bllokimi i llogarive bankare në përmbarim etj. Dhe këto lloj masash nuk kanë dhënë efekt. Pra, këto detyrime që ne flasim janë që ekzistojnë në regjistër dhe këto masa nuk kanë dhënë efekt. Pra, ne duhet kuptojmë që se rezultati kësaj kemi të bëjmë me bizneset të cilat nuk janë aktive. Imagjinoni një biznes që është aktiv duke punuar dhe administrata i bllokon i vëshiritin, bllokon numrat e llogarisë etj. Çon në përmbarim, pra nuk kemi në pjesë më të madhe, nuk janë biznese aktive. Janë biznese të cilat janë mbyllur për një për një arsye të caktuar, sepse janë mbyllur, sepse nuk janë aktive, ato nuk janë më të vjelshme, detyrimet vjelshme nga administrata tatimore. Dhe presupozohet që kjo heqja e këtyre detyrimeve do të çlirojë atë pjesë të këtyre njerëzve të cilët duan të rimerren me biznes, por për hir të këtyre gjobave që kanë, nuk merren dot më. Pra kjo është arsyeja sepse arsye e faljes, për t'i çliruar këta njerëz nga një njollë, le të themi, e cila i bën të pamundur të vijojnë biznesin. Kuptohet, pra, unë merrem me këtë punë dhe unë e di shumë mirë që një biznes i cili ka një detyrim të caktuar, është aktiv, i ndalohet aktiviteti, i ndërpritet, ka të pamundur të zhvillojë